Kalojmë te situata e radhës, situata e trafikimit të drogës. Vjen Juli dhe Visjani. O vllaj, solle lekët e drogës. Më vërtit, në kapi policia, më budala. Lekët e drogës, a i solle. Hajde losim qik. Hajde, kap drogën, tel drogën. Aktorët vazhdojnë mendojnë që po ta lësh diçka në vend të dukshëm, nuk e kuptojnë të tjerët. Si jeni, mirë. Si kalove, shef? Zdi ma zgjë për drogë, unë isha në mal me kalamaj. Më morë kalamaja gati, tha, ajse ka policia në fshatë. Qa po bëni, o? Hic, mua betë. Po shesim drogë pra, se shef? Mjera. Vazhdo. Mjep lek të drogës, t'jap drogën, vla. Ore, mërë, bërtit tu se dërë futës bugjeve. Bërtit, mërë, mos fëtë shufshetas, bërtit, ola, t'jap lek të drogës, tuj, mjep lek të drogës. Si t'jap, po shë policja ti, mo. O, vlaj, më ka thoni shoku im, po e bone gjonat hapur, s'merën vesh farë, mjep lek të drogës. Ma pasu, pjesë bënda shumë më hapur guan me plasë, se nuk të shoj, mos kime rak. Jos, mjep lek të drogës. Mi. Drogë pa limit. Ma, ma, e No, në mo. Ure, po qaj u shena i saj mirta i rikta? A mo, që mu voni? Ja, sa problema drogën, va. I dhash drogën, unë. Shumë mirë. Falem derit. Më dha leket, aj, lekët e drogës. I dhash leket, më dha drogën. Po, unë po ju shof. Po, ti i ne vure më vëndë të duksim që më sa shkosh. Në fakt, ti je i tëri në vend të dukshëm, e kupto? E ti, e ti, dukem qina largë. Hëp! Apa do lapa! Apa do lapa lesh, hec në burg, hec, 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 une brak ish me tha ki, mo, që në burgë, të tha ki, të tha, me drogën më va. Të tha ki, pa aji, atës e shofën, ty të shofën. Ua, e më shefën, po jam, o dal Ja hapur. Ja hapur. Op, hapur fare. He? Op! Po si më shiko, na bre njerë ti më të dajepun. Ma thuaj, me jep drogën. Ma jep drogën, vlaj. Op! Shef, drogë. Op, polici. Shef? Po si ka mundësimo? Op, drogë. Drogë, bre drogë. Po ti, që më ndurjeti më? Po si ka mundësimo? Op! Shef, e mora me... Ja kalojë. E, është fat më bu. Ja kalojë. Së drog me vërtet vllaj. Shite, s'ka gjë, shite. Shite s'ka problem. Shite s'ka. Sinqerisht nuk e kuptova se si bëhet jo pjesa tash që ky e bënte më mirë se unë se sa shoh. Po ky sepse ky nuk duket, ky e ka shprehën më çfarë. Unë kam dhënë 5000 lekë, po se vend, kam dhënë 5000. Yeah. Plake! Kozeta! Vajta ke shkolla! E morëm të doli molla! Zyshat, t'u mpa mu! Unë t'u pa kozetën! Kozeta me mu po është bangës! Ta kërcita na një! Ma kërcash është ti një mu! Ma kërcash është ti një mu! Bojë, fjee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 
Miami Jumbo. Jamie Dorn Superstar. Morvin. Jam seriali, lale. I seriali. Jetu fol keq, plako. Kush vjen mas katrës? A më gëja zez, lale. Gjash marmita. O, plako, kush plako. Vjen mas katrës? O vlaj, na i 2000 lekë. Gjash të. Po mas tetës. A si të t'japit 2000 lekë. O serialo. O serialo, e. Na qave, brasa. A ta boj pytje, lale. Po, më lale! Ka një pytje për ty, lale! Me që një seriani! Me që ke këtë post, këtë ke këtu! Ne që këtë ke këtu, dhe u! Ka një pytje për ty, lale! Në në kështë e shikonga? Kështë e, pra! Tri dhe sumën! Hama! A e kështë e ti! Po jo, shumë, jo! A së po shumë të hudër më shëtë gjive! Thank you.